Në vendin e punës le aparat, mirë po dikush hyri dhe jam urri. Një qytetar nga komuna e Vushtrisë lajmëroi në polici se dy persona i vodhën paratë që ai kishte. Një person në Vushtri është ankuar se dy persona ja vodhën një shumë të parave në punëtorinë e tij, derisa këta dy të fundit u dërguan në mbajtje. Me të marrë informatën, policia arriti t'i kapë të dyshuarit. Janë arrestuar dy të dyshuar meshku i Kosovar pasi të njëjtit duke hapur derën me forcë. Kanë hyrë në punëtorinë e ankuesit mashkull Kosovar dhe nga aty i kanë vjedhur një shumë parash. Me vendim të prokurorit, të dyshuarit janë dërguar në mbajtje. E rastet e vjedhjeve shqetësuese po i shohin edhe njësit e sigurisë. Arbenda Shefci ka thënë se veprat e tilla kryhen zakonisht nga persona recidivist dhe si pasi duhet që politikat ndëshkuese për autorët të jenë më të ashpëra. Këta vjedhës ose plaçketës ose grabetës e dinë mirë se ku të veprojnë dhe si të veprojnë, si në vjedhje të automjeteve, gjësendeve të ndryshme në shtëpi ose jashtë soi. Në aspektin kriminalistik dhe në aspektin e sigurisë, politika e luftimit kriminalitetit duhet të jetë shumë aktive në këto raste, sepse zakonisht këta persona janë recidivistë dhe dihet se kush janë. Rastet e vjedhjeve janë shpeshtuar së fundmi në vendin tonë, teksa të njëjta po përfshin vjedhje të parave, solive e